Numri në rritje I pushuesve që preferojnë të zgjedhin plazhin në sektorin Rinia nuk ka ndikuar në rritjen e investimeve në këtë zonë as gjatë këtij sezoni turistik. Mungesa e infrastrukturës shoqëron prej vitesh jo vetëm banorët, por edhe kudo që vjen për të pushuar në bregdetin e Birskamzës, I njohur si sektori Rinia. Sipas pushuesve, kjo gjendje ka mbetur e pandryshuar prej vitesh dhe nuk ka njohur asnjëherë investime përveç atyre të kryera nga vetë bizneset private që operojnë në këtë zonë. Ata që kanë investuar për të ngritur një biznes, stepen përpara kamerës për të treguar problematikat pasi druhen aksioneve që mund të ushtrohen nga pushteti vendor. Plazhi në këtë zonë është mjaft I preferuar për shkak të pozicionit gjeografik, brezit të gjerë të Rrërës, kur orës së gjelbër të pyllit apo edhe çmimeve. Ai shtrihet rreth 11 km në veri të qytetit të Durrësit dhe dallon për natyrën breslënëse, po kaq sa për mungesën e investimeve në zonë që kushtëzon numrin e pushuesve, duke reduktuar ndjeshëm atë.